Thënie nga George Washington, president i parë i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Citojmë. Lumturia njerëzore dhe detyra morale janë të lidhura në mënyrë të pandashme. Këmbëngulësia dhe shpirti kanë bërë mrekulli në të gjitha epokat. Shoqërohuni me njerëz të kualitetit të mirë, nëse e vlerësoni reputacionin tuaj, pasi që më mirë është të jeni vetëm sesa me shoqëri të keqe. Aq më i vështirë konflikti, aq më i madh është triumfi. Meshkujt e vërtetë e urrejnë luftën, por asnjëherë nuk largohen prej saj. Më parë vdes në këmbë sesa të jetoj në gjunjë. Më mirë është të mos arsyetoheni sesa të jepni një arsyetim të keq. Përgatitja për luftë është një prej formave më efikase për ta ruajtur paqen.